motra ime jeton në për filma. Alban Ramosaj flet për herë të parë për raportin Beatrix Donald. E vërteta, së fundmi i ftuar në emision ishte Alban Ramosaj dhe një nga temat më të diskutuara është hyrja e motrës së tij, Beatrix Ramosaj, në shtëpinë më të famshme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe kjo akoma më shumë për raportin shumë të afërt të saj me Donald Veshaj, një marrëdhënie shumë e përfolur që më në fund komentohet dhe nga vëllai i këngëtares Albani. Ka qenë pak shqetësuese, por kur rimendoj, kuptoj se nuk kanë iden çfarë po flasin. Nuk na prek sepse ne e dim kush është Beatrix. E vërteta gjithmonë del, nuk kemi asnjë lloj shqetësimi. Shqetësimi vetëm është që më ka marr malli. Unë jam shumë i lumtur, ajo gjithmonë ka patur problem të gjejë dikë që ta dëshiroj dhe ta doj. Është shumë e mirë, pa pikë djallëzie. Ajo motra ime jeton nëpër filma, dashuron pa kushte, luma e që mund ta bëj për vete. Donaldin nuk e kam takuar asnjëherë, as nuk kam shkëmbyrë asnjë fjalë të vetme me të. Është prekur Albani ndër të tjera.